Të ndërruar të shikues, ne sërish nuk do shkëputemi nga tema e zgjedhjeve. I ftuari mi radhës për sot është ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zoti Kristaq Kuma. Zoti Kuma, mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma. Dhe si fillim, më lejoni që t'ju falenderoj për ftesën që më bët, për të biseduar së bashku në këtë mjedis të ri, për të komunikuar në përmjet mundësive që ju keni krijuar me shikuesit tuaj në Durrës dhe jo vetëm. E një herazi më lejoni që Adrianet t'i uroj mbarësi, suksese dhe sa më shumë audiencë. Falenderoj. Audiencë cila si pas meje në vlerësimin tim duke e referuar dhe çështjeve për të cilat ne mund të diskutojmë së bashku është me mundshme të realizohet. Atëherë kur ajo që ka përcillet në përmjet kësaj studioje, tregë vëmendjen e sa më shumë qytetarëve dhe shikuesve. Është merit as një këshillën time. Kjo është misioni im, zotë Kume. Pra, prodhoni informacion, jo për një pjesë, por mundësisht për sa më shumë qytetarë. Këtë po përpiqem bëjmë. Duke kthyer tek tema e ditës, tek zgjedhjet, tashmë janë ndezur motorët. Ndërkohë që kemi një KQZ pa plotësuar. Cilat janë pasojat? Kush është këndvështrimi i lidhje me këtë çështje? Është një proces zgjedhor tashmë i filluar, i cili në të njëjtën kohë është duke u përballur me një situatë referuar ligjit, referuar kërkesave të kodit zgjedhor, jo normale. Si pas ligjit zgjedhor, të cilin duhet të theksoj, dhe të tërheq vëmendjen të gjithë dhe që na ndjekin, që është një ligj i miratuar si i tillë, me një shumicë të cilësuar në kuvendin e Shqipërisë, është një ligjë produkti një konsensusi, me shanërish me dy forësat mëdhaja politike të vëndit, për dësë dhe pësës, është një ligjë cili, si e til, është konsideruar dhe s'ka pse të thuhet dhe sot që s'është kështu, si një arritje, si një produkt në lëmin e përpjekjeve që legislativi shqiptar ka zhvilluar dhe zhvillon për të përsosur mëtej legislacionin në përgjithësi dhe në veçanti legislacionin zgjedhor, por që në rrugën e zbatimit të tia, e zbatimi i ti më mirë se sa, kur fillon një proces zgjedhor, nuk ka se si të testohet, është duke u përballur me një situatë jo normale. Kush do të jetë pasojat? Ligji parashikon që administrata zgjedhore të formohet nga tre nivele, në krye të së cilës është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, si institucioni që në procesim të ligjit, kodit zgjedhor, ka detyrimin për të organizuar dhe administruar të gjithë procesin zgjedhor. Partitë politike, Kuvendi i Shqipërisë ra dakord që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të ndërtohet mbi bazën e parimit të përfaqësimit politik. Dhe jo vetëm kaq, por edhe të balancimit politik kësaj radhe. E theksoj këtë se në kodin e mëparshëm Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndërtohej si një komision me përfaqësim politik, po jo me balancim politik. 4 antarë të tij takonin majorancës dhe 3 opozitës. Kodi aktual përcakton që antarët e majorancës qeverisëse në këtë institucion janë 3, në kuptimin që janë 3 që antarë të tij që propozohen nga majoranca dhe 3 të tjerë që propozohen nga partitë opozitës.
kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, vjen në këtë institucion, në krye të këtij institucioni nëpërmjet një procedure tjetër, e cila fillon si një garë, si që tashmë e dim, që realizohet midis të gjithë shqiptarëve që plotësojnë kushtet dhe që dëshirojnë të marrin përgjegjësinë e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ishte një risi në formimin e këtij komisioni, një risi e cila, për mendimin tim dhe për interpretimin tim, mund të konsiderohet si hapi parë drejt përpjekjeve që duhet të bëhen për të realizuar një administratë zgjedhore që mund të ndërtohet jo mbi bazën e parimit të përfaqësimit politik në të. U konsiderua si midis dy forcave kryesore politike, PD-s dhe PS-s, që e realizuan këtë ndryshim në kodin zgjedhor, si një arritje në funksion dhe zbatim edhe të rekomandimit të dhënë nga misionet vëzhguese të ose Beodirit, rekomandim i cili kishte target Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Prisnim që produktet që do sillte ky komision do të ishin ndër ato të cilat do të përdoreshin pastaja si argumenta për të vlerësuar procesin zgjedhor në standarde. Nuk se ajo që ka ndodhur deri sot mund të bëjë që të tashtinë të deklarohemi që pritshmëria ton ka pak shanse që të realizohet. Por, fakti që Komisioni Qendror të Zgjedhjeve sot është i cunguar, nuk është i gjithë në të, sot mungojnë antarët që duhet të ishin aty të ardhur nga propozimet e partive të opozitës. Si tillë, ky komision mundet në mënyrë të sforcuar, si pas mendimit tim, të çoj deri në fund detyrën që ai ka për të realizuar administrimin e procesit zgjedhor. Të sforcuar në kuptimin që nuk do ta ketë të mundshme, nëse do të mbetet i tillë, që të plotësoj ato detyrime që kodi një anjeksit të tilla dhe që kërkojnë për të miratuar votën e jon pak se sa pesantarve. Tashmë është diskutuar dhe jepen mendime nga më të ndryshme nga specialistë të fushës, por jo vetëm, se kodi zgjedhor ka valvula të cilat mund të bëjnë që të ka përzet ngërçi në kuptimin për mendimin tim vetëm formal. Kush janë këto valvula, zoti Kumar? Dhe valvula është e para gjithmonë nga kolegji, është kolegji zgjedhor, është kolegji zgjedhor. Pra, konsiderohet që në kushtet kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të ketë pamundësi për të marrë vendime për çështjet e caktuara nëpërmjet ankimimit nga subjektet e interesuara për çështjen që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk merr vendim në Kolegjin Zgjedhor, të jetë Kolegji Zgjedhor i cili ta gjykojë çështjen në themel dhe të marrë vendimin. Pra, në një farë mënyrë Kolegji Zgjedhor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, jo kompetencat. Kolegji zgjedhor në plotësim të asaj çka kodi zgjedhor i një të realizoj punë të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka të pamundur të realizoj si i tillë. Megjithatë dhe kjo është e sforcuar prapë. Sepse në kodin zgjedhor është e shprehur në mënyrë eksplicite fakti që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mund të mblidhet, pra mbledhja Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të quhet e vlefshme, në qoftë se marrin pjesë më shumë se sa gjysma e anëtarëve të tij. Domethënë 4 anëtarë dhe më shumë se sa kaq, pra jo pak se sa 4 anëtarë. Por në kod thuhet se mbledhja nuk është e vlefshme. Në rastin kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve
do t'i duhet që të trajtoj çështje që lidhen me vendimarje, të përsaktuar në nenin përkatës të kodit zgjedhor që kërkojnë shumicën e cilësuar në votim. Pra, do t'jemi në kushtet kur Komisioni Qendror të Zgjedhjeve do t'i duhet për shkakun që të vendosë për shpallën e rezultatit, për shpallën e pavlefshmërisë të zgjedhjeve në një zonë të caktuar ose në qytet e të tjera. Pra, vendimarrjet të cilat duhen të merren domosdoshmërisht me 5, jo me pak se sa 5 anëtar. Po me situatën që ndodh zgjedhje, duke qenë se ka 4 veta, nuk mund të fillojë procedurën. Pra mbledhja e tij nuk mund të quhet e vlefshme. Në këto kushte. Si zgjidhet kjo pra, në këto kushte kur institucioni nuk arrin dot të prodhojë edhe situatën e mos vendimarjes së tija, e cila mund të konsideroj si tila atërë kur mbledhja do të qojë e vleshme, sepse mbledhja së është e vleshme, që do të bëhet. Ajo që më thash, që ngërë që i kryuar mund të ka përze në mënyrë të sforcuar, ka të bëj pikrisht me këtë gjë. Do të thotë që mundet të interesuarit, subjektet e interesuarit, të ankymohen në kolegjin zgjedhor, jo për mos vendimarjen, po për pa aftësin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të trajtuar çështjen. Edhe kjo çështje mund të ankymohet pasoj, dhe për pasoj të ankymohet në mënyrë, dhe për pasoj këtë ti kërkohet që ta trajtoj institucionit tjetër, halka tjetër, pra kolegjin zgjedhor. Dhe njerë ngul këm në këtë që është një zgjidhje e sforcuar, e cila bëhet, qofse do të ndodhemi përpara kësaj situate që unë pres që të mos jetë e tillë, uroj që të mos jetë e tillë, vetëm për të shpën deri në fund procesin. Natyrisht, qofse do të jetë kështu, qofse do të ndodhemi përpara kësaj situate realisht deri në fund të procesit, pritshmëria për një produkt nga ky proces zgjedhor në standarde do të jetë vërtet e dyshuar për të realizuar ashtu si që ne e presim. Kjo sepse, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, si pas legislacionit tonë zgjedhor, si që thashtë dhe në fitëtare, është institucioni kryesor që organizon dhe administron zgjedhjet në Republikën e Shqipërisë. E në kushtet ku ky institucion kryesor nuk ka kapacitetet për të realizuar detyrimet që ati i ngarkon ligji, pamarsis se që mund të ndodhi duke lexuar midis rreshtave të ligjit ose duke bërë, duke realizuar zgjedhje të sforcuar si këto që sapo më thash, produkti përfundimtar, produkti pra shumë shpejt do ndodhi, pa ti do ndodhi për pare sa i situatë, produkti përfundimtar, vetëm në rastet kur do të pranohet rezultati, nga humësi, do të ketë shanse për të mos patur probleme të mëdhaja në vlerësimin e asaj që ka solli kjo mënyrë e administrimit të procesit zgjedhor. Në të kundërtën, humësi, në qoftë se nuk do ta pranoj, i krish këtë, do të përdori deri në fund si një ndër argumentat për të justifikuar humbjen. Këtu ndofta mund tjetë edhe një ndër, kjo mund tjetë një ndër arsye ndofta e sjelljes së partive politike, e sjelljes, le ta themi, të opozitës ndaj këtij institucioni. Kodi zgjedhor dhe ajo pritshmëria e gjithë shqiptarëve kërkojnë që të kapërcehen ngërshet të tilla, kërkojnë që me domosdo forcat politike të ulen, të gjejnë, të përbashkëtojnë, të zgjidhin të problem që ishte vërtet i paparashikuar se mund të realizohej. Kohë përpara as mund të diskutonte dikush se një proces zgjedhor mund të zhvillohet si tillë dhe me 4 veta. Absolutisht. Nuk e mendonim dot se mund të ndodhte një gjë e tillë. Në kohën kur është diskutuar mënyra se si duhet të reformohej kodi zgjedhor, se si duhet të ndërtohej administrata zgjedhore kështu me radhë. Por, siç kemi thënë, qoftë se, edhe ta kthemi në vëmendjen e
e shikuesve tuaj. Dhe atëherë që, shiko, pavarësisht se po bëjmë përpjekje shumë të mira dhe të suksesshme për të reformuar kodin zgjedhor, gjithmonë është I hapur shtegu që partitë politike në funksion të interesave të tyre në një proces zgjedhor, në funksion të interesave të garës të tyre, ato të lëjnë shtigje të sajojnë situata të cilat të vënë në dyshim realizimin e standardeve të procesit. Përballemi me këtë situatë. Kërkohet me domosdoshmëri për mendimin tim që kjo gjë të riparohet, të rregullohet dhe komisioni qendror I zgjedhjeve të punojë me kohë të plot dhe me përfaqësim të plot në të. Pak situatë zymë, zoti Kumave. Situatë jo normale. Situatë jo normale, pavarësisht nga interpretimet që mund t'i bëhen, të cila mund të jenë interpretime optimiste ose pesimiste, gjithmonë si të tilla, ato mund të shprehen dhe të diskutohen vetëm në rrafshin politik, në diskurin politik, kurse në rrafshin legislativ, në atë të detyrimit për të zbatuar kërkesat e ligjit, kërkesat e kodit zgjedhor, jemi përpara një handikapi. Është referuar ligjit absolutisht jo normale kjo situatë me të cilën ndeshet sot Komisioni Qendror I Zgjedhjeve. Absolutisht e domosdoshme që duhet të zgjidhet kjo situatë për ta bërë që ky komision të mund të realizojë detyrat e tij në plotësim të kërkesave të ligjit dhe të kodit zgjedhor ashtu siç është parashikuar në ligj. Zoti Kume, një problematikë tjetër është edhe përfaqësimi gjinor në parlament. Tashmë listat janë miratuar, ka patur edhe gjoba nga ana e KQZ-s për partitë. Që ajo çka sot ne përballemi me listat referuar kërkesës së përfaqësimit gjinor ose respektimit të kuotës gjinore në listat e zgjedhjeve është rrjedhoi sot e mënyrës se si u amendua kodi zgjedhor ose në nëpërkatëse të kodit zgjedhor. Partitë politike vërtet realizuan atë ndryshimin tek në nëpërkatëse kodit të mbarshëm në të cilin thuaj ishte ajo lidhja dhe ose si produkti së cilës I jepej krijoi hapësira që partitë politike të mos ta respektoni realisht kuotën gjinore në listën e zgjedhjeve të tyre. Vërtet kjo u ÇB, pra ka ndryshuar. Por në të njëjtën kohë ndryshoi edhe diçka tjetër. E rëndësishme për mendimin tim. Kur zot? Komisioni Qendror I Zgjedhjeve, I cili sipas kodit zgjedhor të mbarshëm në qoftë të se verifikonte që në listat e zgjedhjeve nuk plotësohej kushti për barazinë gjinore ashtu siç e kërkonte kodi I asaj kohe, refuzonte listën. Pa e detyronte subjektin zgjedhor që të zbatonte gërmën e kodit. Sot, të rast nuk ka ndodhur. Kodi I sotëm jo, e ka ndryshuar, nuk se Komisioni Qendror të Zgjedhjeve I njihet e drejta tashmë për të refuzuar listën, po në rastet kur Komisioni Qendror I Zgjedhjeve verifikon mos plotësim të këtij kushti ligjor, përdor vetëm sankcionin e gjobitjes së subjektit përkatës. Në anë tjetër, mënyra se si u formulua neni, në të cilën thuhet në tre të parët në listë, njëri duhet jetë I gjinis tjetër, dhe në të tërë listën 30% duhet I përkasin një gjinis tjetër, kjo mënyrë e formulimit ka lënë shtigje të cilat ka përdorur shumë mirë nga partitë politike për ta zbatuar formalisht. Renditja e tyre nga fundi, keni fjalën. Këtë kërkesë, po, sepse dhe si ti s'ka pse të gjobitet. Nuk gjobitet. U gjobitën partitë politike, sepse plotësohet, por sepse shanset për të fituar janë pak. Ato dhe në ato qarqe ku mundësit për të fituar janë 2 ose 3, mandate nuk kanë respektuar kërkesën e kodit që në tre të parët një tjetë e gjinis tjetër, një kandidat tjetë e gjinis tjetër, dhe kanë pranuar që
këtë, gjobiten. Gjithë do të thotë që ligji është për mënyrë, ose ajo që ka u bënë në kodin 0, nuk është arritje për kundrazi, është hap mrapa në krasim me atë që ka ishen për para. E dyta, produktet e realizuara si pasoj e energjive të mëdhaja të shpenzuara nga shoqëria jonë, dhe veçanërisht nga ajo pjesë e shoqërisë civile, e organizatët të shoqërisë civile, target të cilën në problematikat e cilën kanë qenë çështjet gjinore, përfaqësimi i grave në politikë e kështu me radhë, nuk kanë sjellë produktet e pritura, kanë shoshur e shoshur, por nuk kanë gatuar gjë, thot populli. Pra, jemi akoma shumë largë asaj që ka pretendohet se mund të arrijë në përmjet të saj rrugë të kanalizimit dhe të përdorimit të energjive të shoqërisë, dhe asaj që ka pritej të realizohet. Unë jam kritik ndaj kësaj që ka është realizuar dhe njësot të paktën, duke i referuar mundësive që kanë partit politike për të mos të respektuar detyrimin për përfaqësimi gjinor të referuar kuotës 30% që të gjithë e kanë konsideruar, sidomos organizatet që merren me çështjet e përfaqësimit gjinor të grave, e kanë konsideruar si një ndër arritje, dhe vërtet mund të konsideruar si arritje. Po, në produktin final të tyre, të paktën në përfaqësimin e grave nesër në kuvendin e Shqipërisë, jemi largë asaj që ka pretendojë se mund të arrije. Të dikume, duke parë përbërjen e listave, a konstatoni në një problem tjetër? Unë kuptoj se për çfarë keni fjallën juve. Ndofta, në qoftë se gabohem, më thuaj, ndofta lidhur me atë që është diskutuar këto ditë me listat e paraqitura që ka të bëj me detyrimin që kanë për të dorëhequr për këtë. Atëherë me detyrimin që kanë kandidatët për deputet që të japin dorëheqjen në qoftë se ata janë në një pozicion të tillë në administratën shtetërore, e cila pozicion i cili bie në kundërshtim me atë që ka parashikon kodin zgjedhor. Në kodin zgjedhor janë parashikuar rastet, në mënyrë eksplicite, shumë të qartë, rastet se kur, për para se të kandidosh, individi duhet të japi dorëheqjen nga posti, si për shumë, qofse je i zgjedhur në organet të pushtetit vendor, duhet të japësh dorëheqjen. Në qofte se punon në forcat e ushtarake, në qofë se je punoj si i organeve të policisë, e kështu me radhë, në qofë se prefekt, i emrua prefekt, e kështu me radhë. Ka një vargë pozicionesh të si të detyrojnë që për parës të kandidosh të japësh dorëheqjen. Po, ka dhe një të fundin, një kërkes të fundin, pik të fundit në këtë nend të kodit zgjedhor, në të cilë thuhet që duhet të japim dorëheqjen edhe në mpurës të lartë të administratës shtetërore të përsaktuar si të tilë të përsaktuar me liqë. Dhe kodin është mjaftuar vetëm e këtë gjë, ose në mirë jo kodin, në mirë të themi. Liqëvëndësit nuk kam bërgjë tjetër vetë se në këtë rast. Kam bërë një transferim copy-paste të kërkesës së kushtetutës, të nenit të kërkesës së kushtetutës në kodin zgjedhor. Është e një dhe gjë, fjalë për fjalë, në kushtetut në Republikës së Shqipërisë. Në nenin për katës, është nenin 69 i kushtetutës, ku bëhet fjalë për domosdoshmërinë e dhënies së dorëheqjes në rast të kandidimit për deputet në kuvendin e Shqipërisë. Ndër të tjera është thënë që duhet të japim dorëheqjen, është pika fundit farë, do të presidenti Republikës, ose në punës të lartë të administratës shtetërore. E një ta gjë është thënë dhe në kodë duke shtuar të cilët, se cilët janë përsaktojnë me ligjë.
Pyetja që bëjnë në këtë rast. Ka e valur, që, dhe që është diskutuar, është diskutuar edhe në kuadër të reformës zgjedhore, është në cilin ligj duhet të përcaktohet se kush duhet të konsiderohen në kuptimin e kodit zgjedhor në punës të lartë administratës shtetërore, në kodin zgjedhor duhet ishte bërë një gjë e tillë. Nuk është bërë. Është kënë boshllëk. Pse? Shtek për interpretacionin të ndryshma, po jo. Pse? Sepse, me sa duket, ligjëbërësit, partitë politike pra, dhe bërë e bëseja, si që duket, ju është përshtatë më mirë që talen të hapur këtë qështje, evazive, të pas zgjidhur, që nesër pas nesër të mund të ta përdorin këtë boshllëk që ka ligji. Është një boshllëk që me do mos do duhet të plotësoj si i tilë. Referohemi ligjeve të tjera, ku shprehet e njëta konsiderat, si për shumë, mund të kthej në vëmendjen tuaj ligjin që dikur ka qenë për pastërtinë e figurës. Në thuaj që procesit të verifikimit për pastërtinë e figurës i nënshtrohen në punës të lartë të administratës shtetërore. Dhe renditeshin në këtë ligj, renditeshin se kush kuptohej si në punës i lartë i administratës zgjedhore, gjithmonë referuar lëndës e këti ligji. Pra, duhet i shtebërë për mendimin tim, e njëta gjithë në kodin zgjedhor, referuar kërkesës kodin zgjedhor, kërkes kushtetuse, njëre, është kërkes kushtetuse, dorëheqja, e cila është lënë në mes të rrugës nga ligjëvënësit, sepse si që dihet, kërkesa e kushtetutës që të bëhet e zbatueshme, duhet që për të të hartohet kuadri ligjor përkatës, në zbatim të cilit pasaj mund të ketë akte në ligjore, e në rastin për të cilin po bëjmë fjalë, akti ligjor, kuadri ligjor përkatës, nuk e ka trajtuar çështjen, po e ka lënë deri në nivelin në të cilin e shpreh dhe e konsideron kushtetuta. Që mund të ishte bërë në këto kushte? Ndofta, një ndër zgjidhjet mund të ishte që këtë çështje ta trajtonte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Unë do t'i rekomandoja bile, tashmë kjo ka, është çështje ka përzyer, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke qenë se është institucioni që me ligjë ka detyrimin kryesor, institucioni kryesor që ka detyrim për organizimin dhe administrimin e procesit zgjedhor, referuar kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, shumë mirë mund të lexonte boshllëkun që linte të paplotësuar kodi zgjedhor dhe me një akt normativ të tij, pra me një udhëzim të tij që do të kërkonte shumicë të cilësuar në votim, të përcaktonte se cilët do të ishin ato pozicion në administratën e lartë shtetërore që për para se të miratoheshin për kandidat, për deputet për kuvëndin e Shqipërisë, të jepnin të reqen. Dhe në të mënyrë, çështja mund të zgjidhej. Pse? Aktualisht, kemi një situatë evazive, apo jo? Mbetet, për të analizuar, natyrisht, e gjitha është në sjelljen, faktori kryesor që kanë ndikuar në gjithë, është sjellja e partive politike më shumë në procesin e hartimit të ligjit, më shumë në interesin e tyre, sesa në interesin e hartimit, gjithmonë flasim për të çështje, hartimit të një legjislacioni i cili të pasuronte në mënyrë më të mirë të mundshme dhe korrekte kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Zgjuam, unë falenderoj që të kisha sot studio. Ju falenderoj dhe unë juve. Edhe një herë, më lejoni që ju dhe gjithë stafit të televizioni, të uroj sukses dhe mbarësi në këtë punë, sa të bukur, po kaq edhe të vështirë për të realizuar produkte të cilat do t'ju bëjnë që jo të mbijetoni, por të zhvilloheni në mënyrë të sukseshme në tregun mediatik të vendit. Zotë, mund të falenderoj. Të nderuar të shikues, ky ishte Konvershtim për sot, bashkë më pas në emisione të tjera.